Nga kryeqyteti Malazez, Podgorica, ku nisi turin ballkanik që vijon me shkupin, zëvendës kryeministri italian Antonio Tajani është ndalur edhe tek marrëdhëniet e ngushta me Tiranën. Tajani, i cili mban edhe postin e shefit të diplomacisë italiane, ka deklaruar se protokolli mes Romës dhe Tiranës për menaxhimin e azil kërkuesve është pjesë e një bashkëpunimi më të gjerë dhe më të fortë mes të dyja shteteve tona. Italia dhe Shqipëria kanë një partneritet të fortë strategjik, të bazuar në lidhje tradicionale, politike, kulturore, ekonomike dhe sociale, si edhe në aleancën e NATO-s. Protokolli italo-shqiptar është pjesë e një bashkëpunimi më të gjerë dhe më të fortë në fushën e drejtësisë mes Italisë dhe Shqipërisë. Qëllimi ynë është që të luftojmë trafikimin e qenieve njerëzore dhe të mundësojmë atyre që kanë të drejtën e mbrojtjes ndërkombëtare të hyjnë në territorin evropian, në përputhje me të drejtën ndërkombëtare dhe humanitare. Është e rëndësishme që në këtë veprim të përfshihen edhe vendet jashtëbashkimit evropian. Ballkanit Perëndimor, sipas Tajanit, nuk është e pamundur që të hyjnë në Bashkimin Evropian përpara Ukrainës deri në vitin 2030. Këto shtete kanë kapacitetin për të përfunduar këtë rrugë, e cila megjithatë mbetet e bazuar në meritat individuale. Kjo është një përpjekje e rëndësishme që nuk duhet nënvlerësuar. Ne të gjithë duhet të dëshmojmë se jemi në lartësinë e detyrës për të ofruar asistencë politike dhe teknike në rrugën drejt antarësimit të plotë në Bashkimin Evropian. Shtetet e Ballkanit Perëndimor nuk është e pamundur që të hyjnë në Bashkimin Evropian para Ukrainës dhe para vitit 2030. Pas disa ditësh, tha zëvendës kryeministri italian në New York gjatë seancës së vjeshtës së Kombeve të Bashkuara, do të mbledh grupin e miqve të Ballkanit Perëndimor. Ai synon po ashtu që të organizojë një takim në Rom me komisionerin e ri për zgjerimin për të përshpejtuar integrimin e shteteve të Ballkanit Perëndimor.